Kriza politike që ka përfshirë Kosovën për më shumë se 9 muaj ka tërhequr vëmendjen e mediave kryesore gjermane, të cilat e shohin situatën si një test të rëndësishëm për stabilitetin e vendit dhe për perspektivën e tij demokratike. Gazeta Berliner Zeitung shkruan se dështimi i përpjekjes së Albin Kurtit për të formuar qeverinë ka zhytur Kosovën në një fazë të re pasigurie politike. Sipas saj, kjo nuk është vetëm një krizë momentale, por një simptom i një tensioni më të thellë institucional. Për më shumë se 9 muaj, bllokadat politike dhe grindjet e brendshme kanë paralizuar shtetin e ri ballkanik, thekson e përgjithshme gjermane, duke shtuar se qëndrimi i pakompromis i Kurtit ndaj kundërshtarëve ka forcuar pozitat e tij politike, por e ka bërë pothuajse të pamundur ndërtimin e një koalicioni të qeverisë. Gazeta thekson dhe pasojat ndërkombëtare të krizës, duke kujtuar se Washingtoni ka pezulluar dialogun strategjik me Prishtinën, që rrezikon të godasë rënd ekonominë e brish të vendit. Pa mbështetje të huaj, Kosova përballet me rrezikun e rënjes së investimeve dhe humbjes së besimit të investitorëve ndërkombëtar, shkruan gazeta, duke përmendur papunësinë e lartë dhe largimin masiv të rinjve dhe problemet që po thellohen. Edhe Frankfurt Rundschau i ka kushtuar dhe hapësirë të gjerë zhvillimeve politike në Prishtinë, duke vënë theksin te kostoja ekonomike të krizës. Sipas saj, miratimi i buxhetit për vitin 2026 mbeti i pasigurt, ndërsa miliona euro ndihma të Bashkimit Evropian janë aktualisht të bllokuara. Analistët që citohet gazeta paralajmërojnë për humbjen e konsiderueshme ekonomike nëse kriza politike nuk zgjidhet së shpejti. Nga ana tjetër, gazeta ta sjell në vëmendje aspektin institucional të krizës, duke vlerësuar se vendi mund të përballet më shpejt me zgjedhjet e reja parlamentare. Sipas saj, presidenti Vjosa Osmani duhet të emërtojë një kandidat të ri për kryeministër, por mbetet e paqartë nëse Kurti do të mandatohet sërish apo nëse opozita do të marrë detyrën për formimin e qeverisë. Në përfundim, shtëpi gjerman paralajmëron se Kosova ndodhet në një moment vendimtar. Nëse do të gjendet në një zgjedhje politike të qëndrueshme, pasojat mund të jenë të thella jo vetëm për zhvillimin e brendshëm, por edhe për pozicionin e vendit në arenën ndërkombëtare.